Pazgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm, Këshilli Lartë i Prokurorisë duhet të zgjidhë tashmë dhe krijon e strukturës së posaçme antikorrupsion, i cili do të jetë ai që të marrë drejtimin e përkohshëm të kësaj strukture. Afati i fundit ku kandidatët duhet të paraqesin kërkesën për interes është data 10 dhjetor. Burimet e radio-televizionit Ora bëjnë me dije se nga 8 anëtarët e mëruar, mësoi se interes për krijon e SPAK do të paraqesin 3 prokurorët, Altin Dumani, Arben Kraja dhe Ervin Kondili. Të trej kanë kaluar pa problem të dyja shkallët e vetingut. Më pas, Këshilli Lartë i Prokurorisë do të miratoj metodologjin për përcaktimin e kandidatit fitues, të cilat ashtu si që ndodhi dhe me prokurorin e përgjithshëm, do të nënshtrojë një seance publike dëgjimore, ku do të paraqesin platformën e tyre. Pas marrjes së detyrës, kreu i SPAK do të zgjidhë drejtuesin e Birosë Kombëtare të Hetimit, strukturë kjo që do të funksionojë njëkohësisht me SPAK. Struktura e posaçme antikorrupsion do të nisë detyrën, pas zgjedhjes së kryetarit duke marrë në dorësim rreth 300 dosje nga krimet e rënda.